Megjithse janë një ndër njësitë administrative më afër me qytetin e Peshkopisë, banorët e Kastriotit ankohen për mungesën e shërbimit të pastrimit në zonën e tyre. I gjithë aksi nga Peshkopia deri në qendër të Kastriotit është I ndotur nga mbeturinat e hedhura vend e pa vend. Banorët që jetojnë përgjatë rrugës, e cila është edhe pjesë e rrugës nacionale Peshkopi-Kukes, shprehen se pushteti vendor në këtë drejtim është inekzistent, pasi jo vetëm nuk ka vendosur kontenier, por as nuk merr mundimin t'i pastrojnë ndonjëherë mbeturinat e konsumit të përditshëm apo ato inerte. Sipas tyre, situata është shqetësuese, pasi prania e mbeturinave të shumta po kthehet në një burim infeksioni. Këtu për mbeturinat është kanceroze. Se çdo gjë është kancer, sipas meje. Se mbeturinat 100 çaki zërandon detin. Një sot e një nesër ato veçrandohen punt. Po të pastrohen mërti vlajnë dashur, nuk jemi ne kështu në këtë gjenje si kësë kamja. Se s'ka asë një regullë si mas meje, në falë që po flasë, se të nështë ta bëjnë gabime se njërë gjemë. Po rruga nacionale për Shkopi verifikoj vetë me gjithë gjithë me verifikim me proba, jo me rena, me gjenjeshtra, se qarë mund të flasë, po qarë tjetë e puna. Po s'ka kërkundi, unë s'kom pa kundi këni. Veç në qitetë kom pa. Ko shumë beturin është në për fratra, unë s'kom pa për vetë. Problem njefta, s'ta dusha problem. Ka me vitet tana që shku këmara këshon fugën me turinat. S'kemi kosha me turinash. Në ato që janë dhe tira, ato du t'i vijen koshat e me turinave. Banorët i bëjnë apel për shtetit vendor që të mundësoj edhe për ta disa kontenjer, në mënyrë që të marrë zgjidhje kjo gangrene e krijuar prej dekadash.